Bora zemani ja bëri bye-bye në fund vit. Donaldi pa editur I bën disin e fort. Ditën e fundit të vitit 2021, Bora Zemani vendosi të hedhë pas të shkuarën dhe të nisë një kapitull të ri. Këtë gjë e ka nisur nga rrjetet sociale duke hequr nga Instagrami Donaldin, Beatrixin dhe Romeon. Romeo ja ktheu disin Borës, ndërsa Donaldi, dashur pa dashur, ja ktheu së fundmi. Mbrëmjen e djeshme banorët e Big Brother VIP kanë festuar natën e ndërimit të viteve, ku kanë shtruar një darkë në tryezën e oborrit dhe kanë uruar njerëzit e tyre të zemrës. Donaldi I ka kushtuar një urim të veçantë edhe nënës së Beatrixit, të cilën e ka quajtur Vjerë. Vjera më e dashur në botë, të përshëndes, është shprehur Donald Veshaj, ish partneri I Bora Zemanit.